Përshëndetje të ndëruar shikues. Bletaria është një pjesë e rëndësishme e ekonomisë e cila në treva tona njihet që nga kohrat më të vjetra. Kjo degë e ekonomisë edhe sot ka rëndësi të pakontestueshme, prandaj edhe vendosëm që emisionin e sonte me Startup t'ja kushtojmë pikërisht zhvillimit të bletarisë në vendin tonë. Vështërsive që hasin bletaret apo bletaritësit në zhvillimin e kësaj veprimtarie. Tregu vendor dhe ndërkombëtar dhe shumë çështje të tjera që lidhen me këtë do t'i bisedojmë sonte me mysafirët e ftuar në studio. Kështu në studio kemi ftuar zotin Fadil Kukleci, bletar. Mirë se erdhët zoti Kukleci. Mirë se gjeta. Kemi zotin Sulejman Zogjani, bletar dhe nën kryetar i lidhjes së bletarëve të Kosovës. Mirë se erdhët zoti Zogjani. Mirë se gjej, faleminderit. Kemi Gramos Grudën, përfaqësues i bletaris Gruda, mirë se erdhët zoti Gruda. Kemi Zef Dedaj, zyrtar nga Ministria e Tregtisë dhe Industrisë, mirë se erdhët zoti Deda. Faleminderit që jeni sonte këtu, diskutojmë për bletarinë në vendin tonë, të arriturat dhe vështërsitë, por paraprakisht informojmë edhe shikuesit që pas bisedes me mysafirët e ftuar në studio, si çdo herë tjetër edhe sonte, sjellim stoljen e realizuar në teren si arsye e një zhvillimi të mirë apo një suksesi të një gruaje ndërmarrëse. E sonte do të jetë Valbona Sadiku nga Mitrovica, e cila është bletarice apo bletare, si është më mirë ta quajmë, dhe drejton bletarin Ensan në Mitrovicë. Gjithë punën e saj do ta shpalosim në kuadër të storjes që kemi realizuar me zonjen Sadiku, por paraprakisht do të zhvillojmë bisedën në studio. Kështu të ndëruar mysafirë, e dim që ditë më parë kishim një acar të madh në vendin tonë, themi të madh nga që jemi në stinën e Pranverës dhe zoti Kukleci fillimisht këtë bisedë dëshiroi ta di dhe të marrë një mendim edhe nga ju se sa arriti të dëmtoj kjo acar apo këto temperaturat e ulta në stinën e Pranverës bletaret apo vetë bletet në vendin tonë. Faleminderit për ftesën, së pari duhet ju përgëzoj për këtë emision. Emision mjaft i qelluar edhe në kohë të duhur. Mirë po, para se me u përgjigj direkt saj pytjes juve, kisha pas dëshirë që një 2-3 fjali për me thonë për rëndësin e bletaris në përgjësi. Bletaria si degë, ashtë degë bujqësis, si kur të gjitha degë tjera, do thotë blektoria, pemtaria e tjera. Mirë po, për dalim nga këto degë tjera të bujqësis, bletaria ka një përparësi shumë matë madhe se sa këto degë tjera, për arsye se me një investim shumë matë vogël, arrihen rezultate shumë matë mdhaja. Ata të, për shamull, për me ngrit një fermë të deleve ose të gjedheve, nevojitin atje me mija euro. Ndërsa për ngritjen e një bletore, nevojitin as një katërta e aty në mjetëve. Dhe nëse shqyqojmë rezultatin, o shumë ma i madhë se sa në lami tjera. Mirë, po për me, unë do të më shkurtimisht, për me mujtë me umarë me këtë degë të bujqësis, së pari duhet plotësuar dy kushte. Një, bletari nuk duhet jetë alergjik në thumbimin e bletëve, sepse nëse është alergjik, nuk e pagun barra qiranë që thotë popli, me umarë me bletari. Edhe dy, me dashtë bletën. Thotë, këta dy kushte, si t'i plëtson, edhe rezultati është i pashmangshëm. Kur thash aty pare se me një investim shumë vogël, mund të arritë shumë një rendiment shumë i madhë, për shemull, me 5.000 euro të azam, mund të merë deri në 50 familje të bledme. Dhe thash, me 50 familje bledë, një familje, 4-5 antarëshe, mund të qëjë një jetë normale, jo me maru palate, por me i shkollu thmirën, me do thotë... Mund të siguraj të ardhurat të mirat jetesës. Për një jetesë normale. Profesori, këthemi pyetjesime, sa i dëmtoj këto ditë, këto temperaturat e ftofta bletarët në Kosova, po dhe vetë bletet? Pa dyshim, këtë vit, jo vetëm në Kosovë,
Po, në tërë regionin, po thuj se në tërë botën, kemi pas humbje të bletëve. Dhe këtyne humbjeve, fatkesisht edhe kove të fundit, i ndihmoj edhe temperaturat e ulta të cilat mbajten këto dit. Veprimi këtyne temperaturave ashtë shkon në dy drejtime. Do thotë një, stagnon zhvillimin e zgjojeve, mirë po nëse merë një kohë pak më gjatë, atëherë është në pytje edhe në zitja e instinktit për rojitje, që nëse në paracitet edhe aj instinkt, do thotë do të bije intensiteti i provimit të qëndërës. Do të mirë po, ishala, këtu do të kalojnë të vëndën. Po, Zoti Zogjani, ju natyrisht si bletarë dhe si nënkryetar i lidhjes e bletarëve të Kosovës, sa jeni të kënaqur me zhvillimin e kësaj veprimtarie në vendin tonë? Ne, mesdarisht, me gjitha te ka nevoj hala ma shumë më zhvillu, me gjitha te ka mështë hi bletaria Kosovës një barazim me bletarinë e rajonit. Unë përplecoj profesorin se ne ju falendrej për misionin, ne dëshërëm që këmë mision shërben edhe për këshila për bletarë tjerë. Saj për këtë temperaturave, unë edhe këmë ledzu edhe këmë po disa videot në jashtë, edhe me rjetë bletë dimnojnë, por në qofë se në përgraditin e mirë. Temperatura nuk ndikon, dhe në gjatë gradë mundet me qëtë diferenca e bletës se 35 gradë e komranë edhe 25 gradë ka qenë si vjetë jashtë, kështë gjithë gjatë gradë diferenca mundet me qenë, është po flasë për bletartë e mirë fillët që i kanë përgadit. Bletë mirë, temperaturët e ullëta nuk ndikojnë. Këte po flasë shkencëtarisht duke ledzu me fakte. Dimni i bënd dëmë, bletë e dëpta. Bletë e forta nuk i dëmë tënë temperaturët e ullëta. Kështu që si kusht për, unë po flasë për donat zërtarës nga lidhja bletarëve, dikun 35-40 që arrinë. Kështu që jemë nivel të rajonit. Si kështë që bletët kanë shku, si arsye pëse kanë shku, ka qenë vera e vitit kaluar, që ka qenë një ndërverët, që 100 vjetët e fundit, ka qenë një ndërverët më të dëpta. Ka pasë mëngjes të nektarit. E mëngjes të nektarit, njerëse pëse kanë fillu me ushqy, nuk kanë fillu asë më vënesë, ose qajo një ndërasyve. Ta njën lidhë, edhe dimni, jën lidhë edhe ato subvencionet që njerët kanë ndarja, kështë që jënë ato vite që për para kanë mujtë mi përdojë që ato mi zonë zonë edhe me dimnu. Nërso këj viti që e lam pas, o doshë me qenë bletari shumë strekt, mi ushqy me punu me blet, me ojët mira, me ushqyën cilësor edhe për medalë. Cilat janë humbjet më të mëdha ndër vite nëse mund të konsiderojmë që kanë pas bletaret këtë aspekt? Si pas qënimi, ose unë në 40 vjetë jëmë bletarë, kjo është viti në gjithë rajonin. Viti ma ndishëm. Oshtë, që kjo është humbja me modhe, po flasë për jërëvinë, unë kom një kontaktet me bletarë që atë mas shumë sekret. Një bletarët edhe bashkëpunojnë e bletarët e rajonin me Fadilin, me ne kemë me Shqipënise, me Maqedonise, me Malitzie, me Bugarise në rajonin. Oshtë humbja me modhe, dikur në arrinë 40-50% që asë një vetë nuk ka qenë 100 vetët e fundit më i me lotërit. Kjo ishte sa për fillim, tani besedojmë një... Zoti Gruda, cilat janë shqetësimet më të mëdha për këtë veprimtari që keni ju si bletaritës, si njës të kësaj fushë? Ne si kompani tashtë i operojmë, jemi të specializuar në lëmin e bletarisë. Paka shumë ne balafaqohemi çdo ditë me problematike në bletarëve që kanë vinë të na i shprejnë shqetësimet, pasi që, dhe me thonë, puna e në kurzën ashtu. Bletaria viteve të fundit Kosovë ka pas ngritje shumë të madhe, por që 2-3 vjetë të fundit, unë personalisht mendoj që ka fillu t'i bjen pak prestigji i bletaris. Pse? Arsyet janë përshkak se ne po bisedojmë, dhe me thonë, si vjetë kemi humbje të bletve, kemi shumë humbje të madhe të bletve. Por mos të harojmë që viteve të kalume kemi pas munges të mjaltit. Nëse ne, dhe me thonë, nëse bletarët faktikisht në fund nuk arinë të grumbullojnë sasit madhe të mjaltit, dhe që të shesin, të dalin konkurent në treg, atëhere e gjithë puna që a kemi bo dhe i këtu, bje huqë. Edhe une e shonë një farë
një farë dekurajimi të bletarët për më marrë me bletari. Nuk e di pse ka ndodhur ajo, por kemi pas një ngritje shumë të madhe dhe tani me këto problemet e 2-3 vjetëve të fundit, peshon një dekurajim për të marrë me bletari. Kam shumë raste cilë të vinë dhe thonë nuk duham të mere më me bletari, dhe më thonë, i ka marrë sidomos ta bletarë 2-3 vjetë të fundit që janë bërë bletarë. Ju bashkëpunoni me bletarë të tjerë, sepse sigurisht ju merrni sasinë e mjaltë që ju duhet për sigurisht, kompaninë ne tregtojmë edhe me pajisjet bletarisë, si shesim disa ta shmos të tymë në ato detaje, kemi kontaktet ofërta me bletarë. Edhe a, mund të dim më konkretisht, cilat janë shqetësimet e tyre, cilat janë preokupimet e tyre, pse ata nuk kanë më interesim që të merren me bletarinë? Po shikoni, para 2-3 viteve në Kosovë, ata kanë dëgjuar, sigurisht, edhe si që tha profesori, bletaria është një lami shumë e levërdishme nëse kur kemi, do më thonë, mjallët në fund. Faktikisht, nëse ne arim që më një mesatare prej për një koshere e cila duhet jetë rrëth 15 kg për një koshere, ne 2-3 vjetë të fundit, ka raste që nuk kanë marrë as 5 kg për koshere. Pse kjo, ka ndodhë kjo? Po tash, unë mendoj që janë faktore që kanë ndikuar këtë aspekt. Unë personalisht, mendoj që janë shumë faktore që po kombinohen këtu. Nuk e di, nuk jam ekspert i fushës, ndoshta bashkë në që mi ditë unë edhe gjitha po bashkë bisedojmë këtu. Mendoj, numër një është, do me thonë, janë po resurset natyrore. Mendoj që Kosova o ndërtu me shpia, nuk kemi shumë vegetacion mjaltë dhënës. Mendoj që edhe Ministria Bujqësis duhet ta të ketë një plan për subvencionimin e bimeve mjaltë dhënëse. Pasi që, mune vetëm një statistikë mund të adi që në rrethin e pejes aty ku ne operojmë, gjdo fshat, minimum gjdo fshat ka afro 200 bletë. Dhe me thonë minimumi është, 200 deri 300. Kur kombinohen gjitha fshatrat, aty bëhet një, por sa kanë këto bletë kulosa, që aty është pytja. Sa janë këta bletarë, janë të oftë, sa kanë hyme në bletari seriosisht. Sepse kemi rast të bletartë kur hynë bletari, edhe mendojnë që bletë është vetëm me lanë aty kosherën, edhe ajo e bjenë një altin vetë, po. Nuk është, bleta do në përkushtim. Gjithë e dim në këtu se bleta, nëse dëshiron të merëni me bletari, duhet një përkushtim. Edhe ka shumë bletarë që dhëtë nuk merën edhe bleta, pastaj, dhe me thonë, kemi humbje në këto raste. Për atë mendoj që vit, sidomos ky vit i fundit, tash që përmendi profesori këto humbje të rrëth 30-40% edhe syla tha që kanë humbë, ka humbë bletaria, unë mendoj që është një faktor shumë alarmus, edhe duhet edhe qeveria, edhe gjitha institucionet relevante t'i qasin ma me seriozitet kësaj problematike. Zote Zogjani, sa ka bletar Kosova? Keni shifra, keni të dhana si shoqat për numrin e bletarve ekzistues? Po, numri bletve dikun është sjell, në vitin e kalum është sjell dikun 120.000 bletjen. Kështu që dikun tash kanë mbi 70.000 blet, janë 7, që janë të regjistruar në për lidhje bletarve, se lidhja bletarve është një komplet një i shoqatave, gjitha komunave, shoqatat e bletarve janë bashkohen edhe bojnë lidhën e bletarve. Kështu që dikun 7.000 bletar janë në Kosovë. Që janë të regjistrum, ka bletar që miren me kapak numrin e që së janë regjistrum, për 7.000 janë bletar, me 120.000 blet kanë qenë. Në thotë dikun tash janë... Cila është përkraja ekzistuese nga Ministria Bujqësisë e Bletarve? Që unë... Këmë qenë ministri, ne subvencionin e kemë, një ndërë subvencionin matë në hoja e kemë në rajon, 15 euro se ka kërkush. Vjetë ka qenë një euro gjysë në për bletë, ato kemi qenë ati në ministri, kemi kërku edhe është, po së tjera janë edhe grandët, që i kanë ndimu bletarëve, dhe 20.000 euro, kanë ndimu, shumë bletarëve i kanë ndimu. Po së tjera është, kanë ndimu edhe se ligji, është një fatëbarësi se lidhe bletarëve kanë ndiku që të kemi edhe ligjin e bletarisë, që shumë rajone nuk e kanë ligjin e bletarisë. Ligjin e bletarisë e shë kompenzimin e bletëve në qofë se e në prismundet saktume, në qofë se e ato të prekunan nga mërtoja europiane edhe mërtoja amerikane, ministria e kompenzan, shkon e shqeqan, kështu që edhe ato e kanë kompenzu. Jeni të knaqën me përkrahjen që ofronë ministria? Po ka nevojnë dështë ma shumë, por që faktori tash që kanë shku blet, ne mund të morëm që mos është edhe njeri o faktor, e kështë që edhe ministrija nuk
Nuk mundet me ndihmu në atë aspekt. Se mendoni që mund të jetë faktori njeri që ka dëmtuar kaq shumë. Edhe gramosi, faktori kryesor është njeri, njeri dhe natyra. Këta dy janë faktorët kryesorë. Do të thotë doni përkushtim shumë më të madh, doni më morë. Mendoni me njeriu i cili ka filluar të merret me bletarin, por që nuk ka njohuri të mjaftueshme, nuk ka mjaftueshme, nuk bashkëpunon, nuk ka bashkëpunimin me bletarët mirëfillt si gramosi e Vadili. Do ata që kanë një bashkëpunim me lidhjet bletare, me shoqëtorë bletare, me profesorin e nderuar, me gramosi me këtë, ata do të i përmbahen këshilla, po tash po vetë shoqata e bletarëve sa ndërhyn këto po urdhnon gramosi. Ti jam i rall tash faktorët që kanë ndiku që dhe me thonë të mos kemi mjaltë viteve të fundit, unë mendoj që janë edhe kushtet klimatike, sepse ne edhim që lulja për pas nektar i nevojitet një optimum prej 20 gradve, ne edhim që bashkurisht ishte periuda e mjaltit të bagremit, ne patem shirat mlaja, edhe që ajo kanë ndiku që neve, dhe me thonë, pjesa e parë, periuda e parë e vjeljes mjaltit, të nashkoj huq faktikisht. Por që pastaj mbetëm të pjesa e dytë, verore, edhe në pjesën e dytë verore, gjithë bletarët e dinë se e bëjmë ne shtektimin e bletëve në për vise malore. Bleta në vise malore, dhe me thonë, kur i shtektum ato bletë, ndodhi që prapë kushtet klimatike ne të jenë të ftofta. Ne të ftofta për bletën janë shumë të vështira dhe ajo e konsumon. Atë mjallë që ka grumbullu, dhe me thonë, gjatë ditëve e konsumon natën. Do me thonë, edhe kjo nuk duhet përjashtu edhe faktori i klimes, po faktori njeri, shumë faktor do me thonë kombinohen këtu që me ndiku kjo. Mos të harojmë edhe smundjet e ndryshme, profesori e din është varoza në adamton, do me thonë tashë sa vjetë, gjithë bletaria përbalet me këtë parazit edhe... Po, profesor? Unë në pikat shkurta, do të përmendin se u përmendin një prej faktorive kryesor në humbjet në bletari është vetë njeriu. Mirë po tash, thotë popli fole mosh më mendin, pse bashkë njeriu? Bleta, si që din, dikun jetë gjatësin e ka në natyrë rrëth 140 milion vjetëve. Do thotë, ajo ka jetua në zgavrat e drujve. Mirë po ka jetuën në mjaltin e vetë, atë që e ka përgadit vetë. Ndërsa ne, kure kemi shtepia ziku këtë bletën, e kemi marë për qëllime në mja marë mjaltin. Edhe fatkesisht, njeri vështë qëllue gryks, edhe tash ja merë këtë mjaltin, edhe atë e lenë pa mjalt. Edhe tash, ai detyrohet që atë mjalt për mja kompenzu këshën me sheqer ose poga që ne që i thojmë, që në asë një mënyrë nuk mund të zavendësoj, nuk mund të me zavendësu mjaltin. Mandenej, faktor tjetër që është shumë më rëndësi, është edhe varroa. Varroa deri vonë është mendua se ushqehet me ushqimin e larves që e ja përgadisin bletës larvet në qelizë. Por, tani është vërtetëru se varroa ekskluzivisht ushqehet vetëm me gjakun e larves apo të bletëve të rritura. Dhe tash, ajo kur e thumbon bletën ose larven për t'ja thith gjakun, ajo i shkakton plagë. Dhe tash, ajo plagë, nëse hipotetikisht kishim me rrit bletën sa trupin e njeriut, kishim me rrit edhe plaga. Ajo plagë është sa 7 cm me a fut njeriut një thik në trup. Para me ndohë tash njeriut si e ndin vetën me atë plak në trup. Por, qka është edhe ma kryesorja tjetër, se tash aja plak shërben si port apo der hyrse për të gjitha, për bakterjet dhe viruset të cilet shkaktojnë të gjitha smundjet të bleta. Dhe këtu tash është aja kryesorë. Mandej, ndër faktor tjerë, keq ushqyrja bletës, është të ushqyrët, e tash, kur ne tentojmë për mja plëcuat sasit të mjaltit që ja kemi marë, tentojmë për mja dhonë shërbet bletës. Mirë, po nëse këte kishim mja dhonë në kohën e duhur, shambull të marë në gusht, ajo prapë kishtë me qenë
e leverdishme deri dikon, kishte me zavendësue mjaltën, sepse gjatë përpunimit të ati shërbeti, ende në natyrë ka nektar, edhe polen dhe në gjandrat e vetë ajo gjatë përpunimit të lëshon edhe enzime, dhe deri në fund të shtatorit ajo mjaltë blëmbohet, do thotë që nuk gjatë dimnit nuk mund të jetë burim i lagështisë dhe i shkaktari smundjeve tjera. Mirë, po na fatkesisht, jo që nuk japin këtë muajin e duhur, do thotë gusht, por japim shtator dhe nga një herë edhe në tetor. Ajo mjaltë, jo që i ndihmon, por përkundrazi e myt bletën. Pse? Ajo mjaltë është një herë si burim i lagështisë në zgjue, mandenej, ajo mjaltë tharbet, është burim i të gjitha smundjeve të mundshme, e sidomos i barkëqitjes, do atë i nozemozës, shkaktar që vjen mu prej ti këti mjaltë. Pastaj... Do të ndalimi tek një çështje tjetër që ka qenë këto ditë, apo edhe themi ndoshta para pak muajsh, shqetësim për gjithë bletarët e Kosovës, me theks të veçantë për ata të cilët edhe kanë eksportuar mjaltin. Kemi zotin Zef Dedaj nga Ministria e Tregtisë këtu në studio pikrisht për këtë çështje. Zoti Dedaj, dëshirojmë të marrim një mendim nga ju. Çfarë po ndodh në realitet? Faleminderit. Unë dëgjova para falësit e mi me kujdes. Fillimisht është shumë rëndësishme se na i plotësojmë nevojat në tregun e mbrëmshëm. Ndërsa një çështje tjetër që është shqetësuese që unë duhet me paraqit këtu, është problemi me eksportin e mjaltës dhe dyllit të bletës. Ne javët e fundit jemi kanë në kontakte vazhdueshëm me zotin Gramosi, zotin Gruda në fakt. Këta kanë paraqit një problem i cili është problemi i pajustifikueshëm, domethënë kanë provuar që disa herë me eksportu mjaltës e dyllin e bletës në shtetin e Kroacisë dhe këta kanë hasur në vështërsi, dhe më thonë, cilve ju është pa mundësuar që të eksportuat e këj produkt. Ne si ministri kemi fillu më njerë, dhe më thonë, të kontaktojme me palët relevante, me Komisionin Europian, dhe kemi marrë një përgjigje, sigurisht jemi konsultuat dhe me autoritetet vendore, Agjencionë Nërshimit, Veterinarisë Dukon në Kosovës, dhe faktikisht është një regulore Komisionit Europian që është në zero në vitin 2010, ku aty brenda kësa regulore është një list, ku Kosova fatkecish nuk është e përfshime. Ku në këtë rast përfshinjit edhe mjalti dhe gjitha produktet tjera me origin shtatëzore. Dhe më thone, kjo për faktin se në atë list nuk është Kosova, edhe ata nuk e pranojnë importin nga Kosova, sepse e konsiderojnë si vend i tretë në këtë rast. Ne faktikisht imi të punu si Ministri e Tregtisë që me adresu këtë qështje jo vetëm të Kroacia, sepse kjo vlenë për krejt vendet e bashkimit e Europian, do të adresujem të Komisioni Europian, dhe do të bëhet presion nga autoritetën më të lartë të Ministrit përgjegjë, nga Ministri e Tregtisë, Ministri e Integrimit, sigurisht të Ministri e Punëve të Jashtme, sepse nuk është edhe punë e letë të ndryshohet kjo listë, të pak të ne kërkojmë që të ndryshohet lista dhe të vendoset Kosova në këtë listë. Pas ta është qështë tjetër, sepse nuk do të që automatikisht momentin që Kosovë hënë këtë listë, ne mujë me eksportu. Ka dhe procedurat e tjera. Ka dhe procedurat e tjera, pas ta Agjencioni i Ushqimit Veterinarisë i dinë më mirë, po sigurisht ne do të kemë nevoj për kontrolat e ekspertëve të veterinarisë nga Komisioni Europian, që le duhet vijim këto dhe ta kontrolojnë procesin e prodhimit, në këtë rast të këbletve, po edhe të produkteve tjera me origin shtatëzore, që le potencialisht mund me qenë të interesume me eksportu. Unë është dëtyrë tërë që ta kontrolojnë dhe pas taj t'i lecensojnë si pas kategorive A, B, C, kështë në radhë, ata kryesisht fokusohen në qështet sanitarë, fitosanitarë, higjenin e kështë në radhë. Dhe pas taj mbetet përgjësi e prodhuzëve vendorë të këti sektori se a janë e gjendje me i plëcuat o standarte a jo. Nësi i plëcojnë, ata mund të eksportojnë në tregun e BES. Mirë, për kjo është një qështje të kefonë që i e bartë barën kërësorë vetë sektori privat. Mi po, është shqetsuse sepse nuk jemi farë në këtë listë. Unë e sëtë para se marë në emision në Lezova këtë regulore, dhe më thonë aty të thotë që Kosova nuk është pjesë e kësoj listë, përshkak se probleme politike me fjallë thjeshta, përshkak se është në administrimin e unë miku, kishë pa qartësi, shumë dhoja, po kishë pa qartësi. Kështu që ne jemi zotu Ministri e Tregtisë, po më bashkëpunim me institucionet tjera, ta adresojmë këtë qështje
dhe të ndryshohet. Duhet patjetër sepse tek fundi ne. A mund të vim parafërsisht ndonjë periudhë të caktuar kohore se brenda sa kohë munden bletoret realisht të përgatiten për një eksport të tillë? Apo duhet kohë gjatë që gjithë kjo procedurë të ndrojë? Nuk më me thonë tash në një kohë caktuar, se sigurisht merr kohë sepse na duhet së pari të bëjmë presion për te Komisioni Evropian, tek autoritetet relevante që më ndryshojnë këtë listë. Pastaj sigurisht edhe Komisioni Evropian i ka procedurat e veta, sepse duhet iniciohet, duhet të bëhet amandamendimi i kësaj liste, se sigurisht merr kohë. Mirë, po është e rëndësishme që na të vazhdojmë ndjerë. Unë po do më lidh ta me MSA-n, sepse i njëjti produkt edhe mjalta dhe produkti i diellit dhe produkte të tjera, domethënë janë të negociuara me MSA-n, që faktikisht na jep çështje të plot me eksportu në tregun e Bashkimit Evropian me tarifë doganore zero. Ndërsa njëkohësisht mjalta, e cila importohet nga vendet e Bashkimit Evropian, është e mbrojtur për 5 vite. Pra, është shumë mirë sepse nuk dëmtohen ta. Mirë, po pyetja lëm tonë se edhe pse e kemi MSA-n, është e negociuar, ne nuk kemi në këtë listë që më shqetësuese dhe duhet të punohet më shumë, neve që jemi të punuar theksohet që të paktën të ndryshohet lista. Pastaj theksohet në fillim mas të him listë, mbetet edhe barre sektorit privat që t'i plotësojnë kushtet që ata i vendosin. Sepse, po flasim për produkte sensitive, produkte të ndihshme ushqimore, ku Bashkimi Evropian edhe me rregullat e Organizatës Botërore të Tregtisë, domethënë vendosin masa të rrepta, sepse po flasim për produkte ushqimore. Është pyetje konsumatore. Po ju si e shihni sa e plotësojnë standardet prodhuesit tonë? Këtë aspekt flasim për bletuaret. Nëse flasim parimisht, unë mendoj se ne kemi kapacitete prodhuese. Unë gjithmonë i referohem MSA-s edhe CEFTA-s, po ndroj pak temën veç sa për informacion. Ne kemi 14 produkte me MSA të cilat nuk janë negociuar fare, për faktin se kemi konsideruar se kemi një kapacitet prodhues gëtëtatshëm, kashë cilësisë dhe kemi menduar që më mbrojt këto. Tash, jo gjitha këto 14 produkte, se në këto 14 produkte bëjmë pjesë dhe disa produkte me origjinë shtazore, cilët e kanë këtë problem. Mirë, po disa prej tyre janë eksportuar dhe ma herët, edhe në tregun e BE-s, edhe me gjërë, sepse kemi pasur preferencat autonome tregtarë me BE-n edhe me vende të tjera dhe kemi, mirë, po fatkeqësisht kanë pasur problem me vendet e CEFTA-s. Pra, kjo argumenton ata se ne nuk është që s'kemi kapacitet. Kemi kapacitet, për fatke si shumica për tërë janë balafaquen me probleme pa nevojshme qoftë politike ose qoftë ekonomike, nëse referomin CEFTA, nëse referomin MSA-s, lista që në theksoa. Mirë po, kemi kapacitet e prodhuese, po kemi nevojt faqizohi më shumë sërësht. Zoti Gruda, juve, si bletar, sa ju dëmton kjo mësë mundësia e një eksportit të mjaltit? Realisht, kjo problem daton shumë kaherën. Problemi i eksportit nuk është te mjalti, për hirë të opinionit duhet të sharohemi, është një produkt tjetër i bletës, janë fletët e dyllit, që përdorin bletarët edhe edin për depozitim të mjaltit në to, jo në ato hojët. Problemi realisht ka njësë për bëjnë një kronologi, kështu të shkurt, du me thonë, ka fillu prej 2012. Atë botë Ministre e Tregtisë ishte zonja Mimoza Kusari, edhe ajo ka qenë një njoftum atë ko, edhe kure kemi adresu problemin për eksport të fletëve dyllit, Kosova nuk ka qenë nënshkruese e MSA-s, me thonë 2012. 2016 nuk nënshkru MSA-ja, hyri në fuqi me 1 prill, edhe ne i vum kontaktet prap me potencialisht me blerë si tonë, murën pjesë në për disa panajire, e pam që kishte interesim për produktin tonë. Edhe ne, i më thoni, fillum procedurat e eksportit. Por edhe eksporti e ka një procedur shumë të mamë, njerëz mendojnë që është shumë letë, por realisht është një sfid në vete. Sfida e parë ku jemi balafaqu, duat apo të nësaj, është përveç dhe me thoni listave të refuzimit që kemi marë prej BE-s edhe shtetit kratë, neve në fillim në u ka pa mundësu hyrja në Sërbi. Transit. Do me thonë, kjo përshkak se Agjensia Veterinere e Sërbis nuk e nje vullat e Agjensionit Veterinar të Kosovës. Edhe unë kom marë një fletë, kjo është një dokument që kalzën që mali është duke kalu transit në për Sërbi, edhe pse nuk ka mu eksportu në Sërbi, por është transit, por për Kraci, autoritetet sërbe ma kanë dërguar kopjen e fletës me mbishkrimin se nuk duhet të jetë kjo vullja e
agjensionit veterinar të Kosovës. Edhe këtu në gjuhën serbo-kroat, domethën thot pakët vul, por bënin një kopje tjetër me vul për kroatët. Nëse doni të kaloni këni. Domethën sfida ka qenë fillim, start, si kemi dashur të hyjmë merdare. Pastaj kur arriti, si arriti malli në kufirin kroat, ka marrë një letër prej institucione atje relevante, ku Kosova, edhe ata kanë pyet Brukselin për këtë çështje, edhe Kosova nuk është pjesë një liste 206/2010 për përdorimin e këtyre fletëve dyllit në bletari. Do të thonë pa mundësohet, por jo vetëm këtë. Kjo nuk është çështje e vetëm e produkteve bletare, e gjitha produkteve me priardhje shtazore. Do të thonë këtë rast Kosova nëse ka potencial, themi ne kemi shumë bashkëdhëtar jashtë. Ne kemi pas kërkesë edhe prej atje. Do të thonë ka shumë bashkëdhëtar suksesshëm që veprojnë nëpër Zvicër, Suedi, nëpër diaspor, cilët kanë qenë të interesuar për produktet të Kosovës. Dhe jo vetëm të themi lëngje, këto që ka mundemi ne me i eksportu, por edhe në këtë rast mjaltin, po supozojmë djathin, mishin, gjitha të jenë të Kosovës. Ne asë njërën për këtëre produkteve nuk mundem për momentin ti eksportojmë, edhe pse jemi në nshkrues të mësas. Po, zote dhe? Vëdëm disa shëmime për hirë të opinionit. Mësaja, e diskutu më në marë, dhe më në nga e bletësira. Mo, për mësë lidhë këtë me mësaj, vetëm me mësajnë, për faktin në Sena dhe për para mësaj, se i këmi posë preferencët autonome të rektorë me bashkimin e Europianit, që realisht në kanë dhënë qasit plot për një gomë të madhë produkteve, bëjtësore dhe industriale, që nëse ne kemi kapacitet, kemi posë zero tarif doganore edhe në atë ko. Mësaj e foqizën ata. Mirë po, edhe me preferencët autonome të rekt ka vlejt lista, sepse lista rregullore është që nga viti 2010. Ju keni përvu me eksportu në vitin 2010 edhe në Kroaci. Problemin e keni pas me transitin me Serbinë që do t'i kthena pas pak, sepse për nëryshe me Kroacinë keni mujt me eksportu se në atë kohë Kroacija s'ka qenë pjesë e bashkimit e Europian. Nësë s'ka bëjnë 2013 ju ka bashku, edhe Kroacija në atë kohë ka qenë pjesë e cefës, më më kujtuat vetë kam qenë pjesë e këtë në takimëve dhe kemi punu që të pak produkte me origjinë shtazore, për faktin se jo vetëm Kosova kështë e këtë problem me eksportu produkte me origjinë shtazore në vendet e besë, sepse e theksova për flasim për produkte ndishme, kush në pytje konsumatore i këtojnë masat rrepta. Mirë, po, ti e ke pas problemin me Serbi fatkecisht, kjo është një problem i vazhdushëm, politik me fjallë thjeshta, kjo rast, kjo problem, që nëse pas në di që e keni pas edhe jo si kompani, e kanë pas shumë kompani tjera produse importuse, eksportuse të Kosovës. Jo vetëm përgjatë eksportit, po dhe përgjatë importit nga vendet e bashkimit e Europian, kalojnë transitin dhe për teritorin e Serbis, ato kanë probleme cilat jo i theksut. Shumë rast, ne i kemi adresu vazhdimisht në cefta. Besëm, i kemi edhe përmes nivellit edhe matë lartë, i kemi adresu në Komision e Europian, shumë rast e zidhen dhe kanë marë zidhje, dhe fatë mësisht kompanit nuk janë balafaqu me kosto shtes të pritjes. Mirë, po, ka pas rrasë që edhe janë balafaqu dhe nuk preashtuat mëndësia që prapë mund e pas probleme me transitin. Po, kur flasim për gjithë sasin e mjaltit që kanë bletarët dhe sigurisht edhe lidhja e bletarëve të Kosovës mund të na thonjë, ku arresni të shisni? Cili është tregu juj? Vetëm tregu vendor? Duhet t'jem pak real në këtë pikpamje, edhe një fatë barësia bletarëve të Kosovës. Nuk kanë nevoj bletarët e Kosovës me qitë në dreg mjaltin, nuk ka nevoj me eksportu. Mbulojnë me nevoj atë tregu të? Qëllimi është edhe qaq me keqa që nuk mbulojnë krejt. Cilësin e zgjedhë konsumatori, do thotë ne jem të obligum si bletarë, si lidhë bletarëve që konsumatorë të tunë mi funizu me mjalt cilësura fjalla. Kështë që asë një bletarë nuk mundet me thonë Kosovë që mund ka metë mjalta. Jënë kërkesat, se mjallë të shqitë në Kosovë, mjaftë. Tashtë e kanë kuptu, deri para do vite nuk është shqitë. Tashtë e kanë kuptu rëndësine mjallëtës. Edhe tashtë shumë, për para kanë përduar veç për smundi, tashtë përduarin e kanë të volin, për menëgjese, për rëzurit me borë në ndryshme, këtë që është rritë interesimin për mjallët, së të mos për mjallët Kosovës, se mjallët a Kosovës është ma cilësi, jo pëse ne jem bura më të mirë, por pëse veni i Kosovës, dhe më gjallësia mbitetare, edhe klima që është shumë është të përstashme që i bënë prodhimit bëjësure, ma cilësure se të trajunit. Oshtë mjolëta, oshtë e përzime, nuk oshtë më thonë veç një, oshtë poliflorë, kështë që i këtë gjithë përzime, për këtë arsio është në... Bletaria është
një kazan shumë i madh, që na shumë me folje dhe shumë emisione që ka shumë libra, veç Fadili ka shku për shkakun 3-4 libra që është po megjithatë për mjaltë të Kosovës kanë nevojë bletarët e konsumatorët i Kosovës, kështu që nuk është qetësuese për me eksportuar jashtë. Telefonizojmë tregun e mbrashme, që unë besoj që kemi me qenë të mjaftueshëm. Në shpi vinë, maje muajnë të atjetë vinë konsumatori, kur e dinë se është interesum, të është vedia e njëzve. Edhe për djathë bio, edhe për mjollë bio, edhe për qumës bio, edhe për gjitha. Jënë interesum të ashtë, unë e shë, unë e posëdoj e kom qendrë në Prishtin të, po ata interesum të ashtë, është alarmante punë e ushqimit. Kështë që fatbarsia është, që tha, s'ki nevoj të me bojta e t'gojle shqitjes, vetëm bon bleti edhe prodhusë. Unë e sho ndryshë këta prej aspektit biznesit, dështa pse vijë dhe prej asaj lamije. Ne duhet sot, qka duhet të fokusohemi është në marketet ose rjetet e mëdha të marketeve, a kemi mjaltë Kosovës? Kjo është pyetja që duhet bëhet. A mund të gjemi si pas teje mjaltë Kosovës? Nuk ka, realisht nuk ka. Edhe kjo duhet jetë një arsye, pse? Përshkak se... Ska mjaltë mjaftushme për shpëndarë marketet tona. Sigurisht. Se shqitet me porosi nga vetë përfëzit. Me porosi e morin dhirë, morin përzimin, ato në këtonë, kanë tijit më ndryshme. Po, ta përfundoj me Zotin Gruda, pastaj deshat lidhëm edhe me mjaltat që janë prezente për momentin treg, që s'jonë të Kosovës. Që janë të importuara. Dhe me thonë që janë të importuara. Realisht, a ka kontrola cilësisë dhe kvalitetit këtyre mjaltave? Ne dim që tash ne mund të flasim këtu që diku shkone e blen njaltin të bletari lokal që e ka aty në regullo, por ne gjithë pazarin e bojmë në për marketet moja. Dhe me thonë, a është që ajo njalt që është në për raftet e tona, që na e dim sa është shmimi i reali njaltës, është dhe 10 euro, 12 euro, sot ti në për market e ki njalt 5 euro, 4 euro, 3 euro. Edhe në tiket atyre shkruun, mjaltë industriale, nuk është e sëqaru me mirë. Do me thonë, është, ka shumë lëndë vend për dyshime. Do me thonë, edhe nuk e di sa bohen kontrolat e këtyre produkteve. Pastaj, nëse flasim që shënë të organizuar shoqatat e, së temi këtyre mjedrave përpunuzve, do me thonë, grumbulluzve të mjedres e të boronicës, ne nuk e kemi të organizum realisht grumbulluesit e mjaltit nuk janë të organizum në atë nivel. Pse ndodhë kjo mes juve? Po nuk e di unë pëtash pëse ndodhë, po... Ashtu që konkurenca, njëre dhe tjetërin? Ashtu një që kjo që do me thonë bletarë preferojnë që me shqit mjaltën... Në njërë individuale. Po, individuale. Nuk preferojnë me shqit për i herë, do me thonë, si grumbullues të mjedrës që e shesin për i herë dhe pagesat i marin shumë ma normal. Por, që atyre grumbullue sot neve grumbulluzve të mjaltë të supozojmë që si qemi edhe ne, që bojmë pjesë në atë grupë, neve nuk në garantohet kur gjo. Dhe me thonë se ne nuk mund të plasojmë produktet tana, supozojmë mjaltit edhe produktet tjera të bletës në përmarkete. Përshkak se jemi, konfrontohemi me një konkurencë jolë-jolë. A mund tjetë kjo, ndoshta edhe një tërheqje e bletarve rrëthë, bartje se mjaltit në pikat grumbulluese, arsye kostoja, sepse në mënyrë individuale, koston mund të aje po. Të plecej këtë mjalta. Qka është një përparsi? Krejta të vëndari që përmen e gramusi, ato mjedat për një ditë prishen. Mjalta lishin një vjetë në prishet. Kështë që bletare e manë atë, edhe pret kur vjetë divni, edhe shetë në... Edhe zhëto vjetë, sigurisht, problemi në kështë. Shkot kishtë me pas nevoj, me pas punë grumbullimi, edhe gramuës, edhe në Prishtinë e kemë shqitorët e bletarisë, letë i bimë bletartë, letë edhe, po, dhe tëtë, atër është përparësia, kështë që na shpresojmë që dhe të ketë një zhvillim matë madhë bletarisë. Po, Zotë Kukjeti. Unë e presonë fatë. Unë e isha lidhë pak këtu, pak mënyrë ma të redikon shkencore me, një shkencore për me sëqarua këtë problematikë. Nëse ne i bojmë një hullum temë, në të gjitha marketet tonë në Kosovë, na mundën me gjithë dikun rrëth asë, adet të thamë 2-3% mjaltë vendorë. Krejtë është mjalti, i importuam prej Macedonisë, Sërbisë, edhe Kroacisë, edhe të Slovenisë. Pse?
Atje, mirë, dikush e cek për kolegëve, mjaltë industrial. Nuk e din, për shembull, populli se mjalti industrial nuk është mjaltë, ajo është sheqer i invertum. Do thotë edhe lehet, ajo është një procedurë kimike, invertohet sheqeri, shëndrohet, në vet i mush ato kavanoza, ja jep një aromë të mjaltit, edhe de facto ai nuk është mjalt. Ai këtë mi shkru mjaltë, a është është... Po veç, i shkru mjaltë industrial. Po, industrial diku me të vogla aty në fund, kus... Ama i shkru... Ishtë ka dhe qytetarët nuk e kuptojnë pas taj... Po, se kuptojnë, rajë... Ajo është tjetër, ajo është tjetër. Veç i shkru në atje mjaltë industrial, unë e kom pas rast për me pa, për shemull se aj mjaltë kushtën 2 euro e gjysë. E, faktikisht aj nuk o mjaltë, ta shpëse se din... Qytetarët, ajo është diçka tjetër, por ajo qëndron. Dhe tash, çdo bletar nuk ka leverdi, për shembull, kur marketi, këto marketet e mëdhaja, e marrin për shembull mjaltin me 3 euro. Edhe për me marr bletari kosovar, nuk ka leverdi që 90 euro për me dhonë kilogramin e mjaltit. Deshta që tu edhe një të dhanë, kështu për në basë të një hullumtimi që është botë një magistrature, janë marë dhe janë bo hullumtimet e mjaltit që vjen prej një shteti fqi, nuk duhet është përmen emra, dhe janë bo analizat kimike, sepse në laboratore zakonisht bohen analizat kimike, prezenca e elementeve të randa, elementeve kimike të randa, plumbut, e të këtyne element metalive të randa. Dhe analizat kanë treguar se mjalti që sillet e që ne gjithmonë në për familje dhe në për kam kështu kontakte, mas të te përmi e adhurojnë. Ka dalë mjalti maj i ndotur që përmban sasi më të mëdha të metaleve se sa edhe mjalti i regionit të Macedonisë edhe shteteve për rrethqion. Do atë shumë ma ndotur ka dalë. Pse? Sepse atje është shumë ma e zhvillu me industria. është fjala për në Kosovë, kjo fatkesisht për Kosovën, po fatbarsisht për bletaret, se industria nuk është zhvillu me në Kosovë, edhe mjalti i Kosovës është shumë ma i pasër, në atë pikpamje se sa i gjithë mjalti i... Po që është ja qmimit, si caktohet qmimi në Kosovë, në tregun tonë, për kilogramin e mjaltit, sepse varion ndryshe, tash kjo është kurioze edhe për gjithë qytetarët, pse po e zëmë zoti Zogjani një kilogram mjalt, shetë 15 euro, ndërsa zoti Kukleci 10 euro, cila është arsyja, sepse kjo është një qështje, po e ngrisë këtu nga se kom dëgju shumë qytetarë që është qëtëzore. E psyla dhe gruda këtu, mundën për me dhonë këtë përgjigje, por onë do të japë një përgjigje shumë të shkurt. Ashtë për shemull, pse ka leverdi për shemull mjalti i regionit, prapë nuk duhet për me nëmë, nëse nuk është mirë, ashtë për shemull 3 euro, edhe i joni nuk ka leverdi më udhon në 10 euro. Arsyja ashtë këtu, sepse ai bën falsifikimin e mjaltit në mënyrë profesionale, jo amatere. Kështu që në kulotën intenzive, kur është kulota me madhe, kur bleta në zgjuhë, sjell deri në 5-6 litra nektar, ai në mbrëmje jep edhe 5-6 litra shërbet sheqeri, që bleta e përzin atë shërbet me këtë nektarin dhe ti, në gjdo analizë nuk mund është me thonë se ajo është mjalt i falsifikum, sepse aty vesh përcaktua sasija saharozës, glukozës, fruktozës, edhe ato i ka prezente, dhe tash a i ka leverdi se 1 kg sheqer e merë 50 cent, ose 1 euro edhe ka leverdi për me shi 3 euro. Zotë i dita. Faktikisht më karo dhe mu më një dhe jo sigurisht një se ndështë ati ngëllën pak se qmimi është i shtrajt për kërë flasim për produkte vendore. Jo e ngrit një qështë i profesor se thatë a i importu më ka, është falc, ka kualitetin e dhe nuk preshtu atë mundësia. Mirë për më starojmë se na i kemi në disa kontrola që realizohen nga inspektorët relevant.
edhe ato që importohen faktikisht e kanë edhe etiketën që I dhënë informacion konsumatorit me ditë. Përmbajtjes. Sigurisht, sigurisht. Ne I kemi një import rreth 1 milion se përket mjaltit. Nuk është shumë I madh nëse e kemi, kemi eksport zero. Kemi një pjesë të importit vogël të atyre fletave dyllit. Mirë po, mos harrojmë se mjalta tek ne në Kosovë, pra po thamë mendimi im është siç e nim të konsumatorët, më shumë është shitën në tregun e gjelbërt. Sepse ti nin shumë njerëz të thon X personi ka mjaltin shumë të mirë dhe beson di raste që shkojnë dhe I marrin 10-15 kg, do thonë I marrin ka 10 euro. Tash, njëjtën mjalti e ki në supermarkete 10 euro, nëse është I importuar. Tash logjikisht nuk do të ishte kështu, nuk logjikisht nuk do të më qenë që mjalta vendore të jetë më ashtrenë se sa mjalta importuar. Për faktin se ndoshta mund të ketë një kosto të prodhimit pak më të lartë për shkak të elemente të tjera që mund të ballafaqohen. Mirë, por logjikisht nuk duhet të jetë më I lartë se çmimi I importuar. Për faktin se ti kemi paguar detyrimin doganore, kemi paguar TVSH-n 18% e kemi, edhe me mesan edhe me cefën. Edhe është një kosto transportit që rrjedhim me shty ta rreth çmimin treg. Prandaj mund të pas dyshim në kualitet, por nëse flasim për mjaltën vendore, logjikisht duhet të jetë sa do pak më lirë se sa ajo e importuar. Po si mund ta dim ne pastaj si qytetar që edhe mjalta vendore është cilësore dhe e meriton çmimin për cilin edhe ofrohet? Po sigurisht edhe aty nëse e shitit markete, ajo ka më rrjedhë në për disa procedura zyrtare. Duhet të ketë kontrolla nga inspektorët relevant, duhet të vendoset etiketa që të informohet. Ose në këtë rast si thot zoti Zogjani që me porosi qytetari shkon vetë te shtëpia e zotit Zogjani dhe. Kjo është tregu gjelbër. Ajo që pyetë ti sa markete, edhe unë vetë kum pas kërkesa në markete. Bima unë s'kum dësh vetë. Sa sinë caktumeve. Po, kum dësh miru mishteritë mi, shoktë mi, do thotë që më mirë me shit kapak se për një herë. Si vjet disa bletore kanë bollë 15. Çka më thonë? Ne si vjet, edhe 20 kg pas shit mjoti, ne s'kishë mujtë më mbëllu. Ne jem, si vjet, kemi punu e minus. Por, ta shti, si vjet e bon 20, ne s'ta ki prodhim ma shumë, e kthejesh 20, e 10, kështë që ajo është ndiko negativisht. Që kjo levis shmëria, që shmimit sigurisht? Kështë që une I këmë hodhë disa bletarve, për mojmë 10, edhe po shkojmë me ume, po pirujmë ne ata mështëre që I kemë, edhe për furnizojmë me mjarë cilësore. Nuk ka këtë dyshim se hyn mjalta edhe është në supermarkete, edhe është mjalta origjinale e barabartë me të Kosovës. Nuk është çmimi, edhe bletori, edhe konsumatori me ditë që është mjalta origjinale, jap dhe tërë pa nuk është çmimi. Është çmimi bile është për të kallëzë drejtën është ndoshta edhe jol për mjalt gasi lato. Smetero tani unë dëgjova se edhe më në ka 15 është. Na e dim që është krizë ekonomike. Krejtë kuptojnë. Po puna e bletorit, nuk obletaria veç hajtë, por don sakrificë, don punë, don shpenzime, don gjitha ato, kështu që... A do thot kjo që naturisht vetë prodhimi i kësaj, apo edhe vetë bletare, duke pas parasysh me gjithë punën që bojnë dhe shqitjen e mjaltit, që në aspektin material është punë e mirë, ndihmon shumë. Shumë ndihmon, shumë ndihmon. Familjet, ekonominë tonë? Sigurisht, sigurisht, është një ekonomi familjare, që mund të punu fëmija, gratë, atë mund me... Kështu që është një... Por, më varet prej kushteve atmosferike, diko që përmeni, vjetë ka qenë, nuk do thot që gjithë do vjetë të morin, se edhe thesh një dimnë në skaj, mor dimnë, unë besoj që thashtë këmë këtu I përsmari, dhe mos jemë barë për natyre, së kur prodhimit tjera bëjtësore, së të mos bletaria është një interesant vjetë. Gjitha për prodhimit ka qenë verë e mirë, verë ka posë lakështije, ka posë, vetëm për bletë ka qenë me edhe për shkak që mungesës në nektarit. Edhe, që e ndikon? Po flasim të kualitetit dhe të çmimit shumë shkurt për përfundoj. Nëse flasim për disa vende të ceftes për shkak të eksperiencës së të mirë që kemi pas me ta, pajtohen se mund të pas dyshim edhe në kualitet. Mirë, po jo çdo herë sepse ne I kemi kontrollat, duhet të besojmë institucionin shtetëror sepse kontrollat rrjedhin. Mirë, po nëse vjen importi prej ndonjë bashkimi evropian, nuk mundesh të ket njëjtën me çuj të atij kualiteti. Domthonë ka përjashtime, po nuk mundesh me fol parë mirë se nëse vjen prej bashkimit evropian, është I kualitetit dobët, nuk mendoj kështu. Ndërsa çështja tjetër, nëse shitet 15 euro një kilogram mjalt në tregun e gjelbërt, unë sërish mendoj që është shtrenjtë për konsumatorin. Pse? Sepse mas parti ju nuk e furnizoni marketin. Kur ta furnizoni marketin, ndodhet që shkoni përmes ndonjë distribucioni që secili prej tyre kërkon marzhën e vet fitimit. Tash nëse ju në tregun e gjelbërt e shitni ata 15 euro, e ndërsa të njëjtin ndonë me shit në përmarkete, ju atë në përmarkete duhet të jetë çmimi 17 euro, sepse ata dëshirojnë të kenë një moshë fitimit. Prandaj
na kemi nevojë që me pas rritit kapacitet. Unë përshoj që s'kemi shumë rritit kapacitet, nuk kemi shumë furnizim për faktin se kemi smimin e lartë. Mirë po, prapë se prapë, unë mendoj se nga 10 euro, me shkun 15 euro, 1 kg mjaltë është pak shtrajt për konsumatorin. Dhe më starojmë, se për ndaj, na dim që kemi, dhe më thonë, kushtet këtë në Kosovë, ka konsumator që si të shetë ta 10 euro, s'karën si janë shprej servise, për Shqipërisë, se ku do, ma dhja nëse kualitetin e ka më adepta, i ka më moshe ta, du t'i këshurin pak edhe kushtet financiare. Manda i po flasim për produkt vendor, që logikisht po e për sërës, do t'a ke qmimin ma tëllë qësa produkt i importuar. Flasim pak për ta përmbyllur ndoshta gjithë këtë bisedë, sepse kemi arritur në minutat e fundit, për bashkëpunimin eventual me vendet e rajonit. Zoti Kukleci, sa bashkëpunojmë ne me Shqipërinë, Maqedoninë, Malin e Zinë në këtë aspekt? Sa i përket kësaj pyetje, bashkëpunimi, sidomos me Shqipërinë, është në nivel. Do të sidomos lidhja bletarëve të Kosovës edhe shoqata bletarëve të Shqipërisë kanë një bashkëpunim shumë të mirë në mes veti. Dhe gati nuk kalon muaj pa pas ligjëratat për bashkëta ose ne në Shqipëri ose bletarët e Shqipërisë dhe ekspertët e bletarisë e Shqipërisë janë prezent në për shoqatat e ndryshme të Kosovës. Dhe kjo ky bashkëpunim ka ndikuar shumë pozitivisht, edhe në shkëmbimin e përvojave në mes të bletarve, mandenaj vështërsit të cilat hasën, për shembull, në një region, mandenaj konsultat se si të te i kalohen ato vështërsi, janë të mirë se ardhuna për të gjithë. Sa i përket edhe me shtetet, për shembull, me Maqedoninë, ka një bashkëpunim, por jo në atë shkallë sa me Shqipërinë, kështu që me Serbinë, në bazë për shkak të rrethanave që janë të njohura, nuk është ndonjë bashkëpunim sa unë kam informata të duhura, mirë po besoj që në të ardhmen edhe kjo do të rregullohet, sepse Bleta nuk njeh kufi, do të thotë, është mirë që të arriturat që janë në një region të bartën edhe të ne, por edhe të unat në regionet tjera dohet të bëhen shkëndijë. Do të përmbyllim gjithë këtë bisedë me reportajin që kemi realizuar në teren, me konkretisht me zonjen Valbon Sadiku, bletare nga Mitrovica. Viteve të fundit bletaria në vendin ton ka filluar të zhvillohet shpejt. Një bletare, cila shumë shpejt arriti të zhvillohet, është Valbon Sadiku nga Mitrovica. Valbona tregon se ishte viti 2005, kur ajo mori 6 koshere blet, si fillim, vetëm të siguronte mjaltë si sol për familje, e nga kjo, lindi dëshira të zgjerohet, madje edhe si biznes. Që nga viti 2005 kemi fillu me u marrë me veprimtarin në sektorin e bletaris, kemi fillu me një numër për 6 koshereve, për fillim ka qenë vetëm hobi, për nga viti në vit është rrit dëshira për kultivimin e bletaris, e kemi pa rëndësin e të ushqyerit me ushqime bio, si që është mjalta, kërkesat për mjaltin kanë qenë në rritje, pastaj unë kom qenë me fatë që edhe bashkëshorti është bashkangjit kësaj veprimtarie, pastaj edhe djem, andaj e kom pas ma letë me rritë numrin e bletëve dhe të mere me këtë veprimtari. Dhe ma herët, asë në familjen time, asë të bashkëshortit nuk është marë askush me bletari. Kemi filluar duke lexuar libra, do me thonë literaturat të ndryshme, kemi viju trajnime që na kanë hynë në punë dhe që na kanë grit, na kanë fuqizu në vedisimin për punën që bëhet në bletari. Për 3 vite zhvillim, nga 2005,
Deri në vitin 2008, ajo arriti të rrisë bletarinë 86 koshere, dhe nga ajo periudhë filloi bashkëpunimin edhe me bletarët e tjerë. Për 3 vite, do me thonë në vitin 2008-2009, e kemi rritë numërin dëkshëm në 86 koshere bletë, do me thonë që i bje 80 bletë më të shumë. Nga atë filluam edhe shtektimin e bletëve. Bletaria jo njihet si një bletari më ndryshe se bletarit tjera që zhvilluan në Kosovë. Atë filluan takimet me bletarë, të viseve të ndryshme, do me thonë në vendet ku ka kullos të mjaftushme për bletari, vendosëm që me rimor kjo të bartin bletet dhe atëherë filloj edhe bletaria të rritet, numri i bletve dita në deturetke edhe të mirat që na i sjellte bletaria, do me thonë mjaltin, polenin, propolisin, ishin do me thonë të mjaftushme dhe mjaft të knaqshme. Tani kemi, do me thonë, mbi 200 koshere bletë. Për momentin statik dimrore i majmë këtu në pshatin Shupkavc. Kemi edhe dy pika tjera që, do me thonë, i kemi në vazhdimësi bletë që i shtektojmë, është Istëg dhe në pshatin Bec. Gjithashtu bletët i shtektojmë në Mamush edhe në Novak të Prizrenit, në kohën e Bagremit, në Suharek, do me thonë në pshatin në Përbisht i kemi të vendosura shto vazhdimisht bletët. Për këtë periudhë, më shumë se 10 vjeçare, Zonja Sadiku thotë se ka arritur të zhvillohet shumë mirë. Aktualisht, ka 200 koshere me bletë. Por që deri këtu ka arritur fal punës, angazhimit të saj dhe të gjithë familjes. Valbona aktualisht në fshatin Shupkovc ka rreth 150 koshere bletë, për të cilat kujdeset, por që edhe shumë të tjera i kanë në shtektim, në Istog, në fshatin Bec të komunës së Gjakovës dhe në Mamush të Prizrenit. Kjo është një pjesë e bletishtës tonë, është në fshatin Shukavc, këto numrohen 146 koshere bletë, kryesisht për këto bletët, këto për kujdesem onë, bashorti edhe dyndjem të mi. Bletaria është një sektor që dëmë vazhdimisht punë për kujdesjet vazhdushme, dushme qenë e ofërt me desh bletarin për me mujt me punu këtë veprimtari. Bletaria si sektor është investimet i ka me kosto bagi të larta, nuk është se si shmendohet të na e letë për me udhëhesh, që është dhe me thonë tash punime që kam filluë në stinën e pranverës, është dhe me thonë fletët e dyllit, pastaj me kohën fillojmë me ishte këtu bletën në vërë vendet të ndryshme, edhe ajo ka një kosto të bartja, mandej është kujdesi që duhet vazhdimisht na me udhëtu, me u përkujdes për bletishtën atje dhe ku i shtektojnë, sepse këto ka nevoj vazhdimisht për me i kontrolu, më spolshojnë. Mandej na kushtet atmosferike janë ato që për na e dirigjojnë kohës fundit edhe dy vitet e fundit që për na e dirigjojnë më punën bletari, nuk është ashtu qysh do me thonë bletaria punohet me kalendar, tash dy vitet e fundit na kanë ndryshu ditët muaj, mirë po na po mundohem me mju për shtatë. Stina e dimrit ka ndikuar shumë në bletari, duke shkaktuar humbje të bletare. Si pas Valbones, humbja prej 13% nuk ka qenë madhe për bletarin e Kosovës. Ajo thot se humbja ka mundur të jetë shumë madhe, por si pasaj, kujdesi i bletarve ka qenë maksimal ndaj bletve në këtë sezon, andaj edhe nuk ka pas shumë humbje. Të gjithë e dimri, do me thonë, i vitit 2016-2017 ka qenë dimër bajgi i ftoft edhe ka ndiku dukshëm në bletari.
Ditët e fundit pranvera filloi me kushte të mira atmosferike, po e dim që këtë ditë ka pas edhe të ftoftë të madh. Kemi pas humbje, po nuk muj me u anku për humbje të mëdha në bletari. Muj me thonë për këtë numre që kemi ne si bletar, e kemi vlerësu që 13% kemi pas humbje. Pse kemi arrit këtë sukses, kemi pas mundësi që bletët tona të trajtojmë me, do me thonë, me medikamente cilësore, pastaj pletët e dyvit janë të prodhuara vetë nga ne, nga bletaria e sarë, gjithashtu edhe pogaqet të cilat i kemi ndihmu bletët me kalu dhimrimin kanë qenë të prodhuara nga ne. Dukshëm kanë ndiku prodhimet edhe produktet cilësore edhe në, do me thonë, për me qenë bletët më të forta, andaj unë po shpresoj që vera ka me qenë e mirë edhe ka me qenë, do me thonë, ka me pas përmisime. Dy vitet e fundit nuk e kemi pas fokus kultivimin e bletëve për vjelje të mjaltit. Interesi jonë si bletar ka qenë për këto dy vite të ruajmë numrin e bletëve dhe të vazhdojmë të jemi me numër këto që edhe ju sot pe shenit. Vështërsit më të mëdhaja në bletari është se kohës fundit ka edhe bletar të rinj, të cilët po kanë një huri të pakta, mu i me thonë shumë të vogla në bletari, pastaj bletet pikant të dopta, jo mirë të ushqyera, ose vlekëshmëria e bletëve mandena mundet me na dëmtu edhe bletet tona. Dhe me thonë smundja që i kanë bletarët, muj me u përcjellë edhe të bletona. Jemi mundu në vazhdimësi me pas kujdes për e këti fenomeni, edhe po besoj që kemi vazhdimësi kemi me punu që bletaria jonë me qenë kjo qërësat. Vjelja mjaltit bëtë në fund të muaj qëshorë, eventualisht në fillim të muajt korrekt. Vitin e kaluar Valbona thotë se nuk ishte sasi të mjaftueshme të mjaltit. Edhe atë sasi që e nxjerr çdo vjet, ajo thotë se treg të sigurt e ka komunën e Mitrovicës dhe panajiret e shumta që organizohen në Kosovë. Valbona ofron edhe disa produkte të tjera të mjaltit që ajo i quan antibiotik në kushtet të shtëpisë. Këto jemi në bletishtën tonë, kjo është një punë e përdishme e imja që e bëjmë shumë dashuri. Vjeljen e mjaltit zakonisht e bëjmë në fund të qershorit, në fillim të korikut, varësisht prej kushteve atmosferike që kanë leju bletën me kullos edhe me kultivu, dhe me thonë, mjaltin mbrenda në koshere. Dy vitet e fundit, si që thamë edhe më herët, kemi pas synim ruajtjen e numrit të bletëve, e jo mjaltin. Vitin e kalum kemi pas një sasi të mjaltit të cilin kemi pas mundësi me vjel, jo në, do me thonë, në shumatë më dha, në peshat të ndryshme, mirë po prap kemi arrit një sasi të mjaltit me vjel. Tregu ynë ka fillu për me ushit, do me thonë, në komunën e Mitrovicës dhe në rajon. Pas ditëve në ditë kemi qenë pjesëmarrës në panajire të ndryshme, aty edhe njerëzit na kanë njoftë, kanë marrë numra kontakti, pastaj shitjet i kemi të ndryshme, do me thonë kontaktet po shpërndahen duke e ditë kualitetin edhe cilësin e mjaltit të cilin e ofrojmë. Përveç mjaltit cilësor, do me thonë që ofrojmë, kemi edhe disa produkte tjera të mjaltit që ne i quajmë antibiotik në kushtet të shtëpisë. Ato ajo është një mjalt me vjam të gusës, polen dhe propoles, i cili është një antibiotik që ka dhënë rezultate të mira në treg kundër smundjeve broniale, kolitjeve dhe preparati tjetër që e ofrojmë është kundër ndezjeve të luftit dhe kë ka tregu, do me thonë, një sukses shumë të madh në treg. Një prodhim tjetër më të veçantë nga bletaret e tjerë të Kosovës që ofron Valbona është edhe prodhimi fletëve të dyllit. Ajo bashkëpunon me bletaret nga të cilat e merr dyllin e fletëve e përpunon e fletë nga se posedon makinerinë më të re për këtë,
dhe fletet e dyllit ju ofron për tregun ton, në qenë se kanë munguar deri me tani. E për gjithë këtë teknologji më të re, Valbona thot se ka fal ndihmës e organizatave ndërkombëtare dhe subvencioneve që ofron Ministria e Bujqësisë Bletarve. Kjo është një produkt i cili prodhohet në Bletari Ensar, është fletë e dyllit, bëjmë rrumbullimin e dyllit nga bletarët, dhe me thonë bletarët tash e ka një qendër ku mund të drejtohen dhe ku mund të sjellin produktin e tyre, e që na pastaj e bëjmë, e përpunojmë dhe der një produkt final si kur që është fleta dyllit. Më herët në tregun e Kosovës ka mungu kër produkt, andaj ne si bletare kemi vlerësu që humbjet që pëndodhin në bletari janë kryesisht nga produktet të cila duhet të përdoren për një bletari të arreqme, dhe me thonë si se cili bletar që e ka ëndër. Bashkëpunoni ju me bletarët e tjerë këtë aspekt? Po, bashkëpunoj me bletarët edhe të Kosovës, edhe të Shqipërisë, tash ka zgjuar interesim edhe bletarët nga Maqedonia. Po, ju Valbon, këtu shife që i keni teknologjin për ndjerjen e mjaltit, sigurisht për punimin po. E produkteve të ti. Kush ju ka ndihmuar në këtë aspekt, apo gjithë shka keni bërë me mjetet të ju? Fillimin e bletarisë kemi investu, dhe me thonë, me mjetet tona, ka qenë një investim mbi 80.000 euro, pastaj kemi pas përkrahje nga ambasada e Britanisë, nga ambasada e Norvegjisë dhe nga CBM, ka qenë projekti EURED-it dhe që është financuar nga CBM në Mitrovicë. Kemi pas, kjo ka qenë ndihmë e madhe, jo veç si ne për një biznes, në kemi fillu si ekonomi familjare, biznesi jonë tani është i regjistruar dhe njëhet një biznes i sukseshëm. Kemi punu shumë në këtë drejtim me oferu në treg produktet të cilat i prodhojmë, i përpunojmë të jenë me kualitet të lartë dhe me cilësi, do me thonë, të madhe. Nga institucionet tona kemi përkrahjen nga subvencionet të cilit i marrin të gjithë bletarët, është një shumë modeste e cila ndihmon bletarët të cilët merren me këtë veprimtari dhe janë subvencione vjetore. Përndryshe grande dhe kështu nuk kemi pas. Vite më parë, Valbona thot se përfitimet nga kjo veprimtari kanë qenë të mira, por dy vitet e fundit kanë rënë paksa. Për kundër kësaj, ajo thot se me këtë mban familjen dhe si pasaj nuk mund të thuhet se nuk është profitabile. Bletaria, si që cekëm edhe më herët, është një sektor që don investime të vazhdueshme, mirë po edhe është mjaft profitabile. Të flasim për vitet më parë, do me thonë, mund të themi se kemi pas të hyra, të mjaftueshme, mirë po për këto dy vitet e fundit nuk mund ta them të njëjtën, pasi që nuk kemi pas mjalt edhe produkt të mjaftueshëm për me shitën treg. Mirë po si një grua dhe nën, jam e vetmja që në familje që punoj dhe kontributi im ka qenë një farforme i mjaftueshëm për një familje 6 anëtarëshe. Tani bashorti është ai që më ndihmon vazhdimisht dhe djemët e mi jenë ata që përkujdesën tani për bletarin dhe për një produkt cilësor. Është më e lehtë të them realisht, kurse në gjatë sezonit kemi të punësuar 2-3 punëtor, eventualisht prej vendit se ku ishte këto imbret, është e domosdoshme dhe shumë e nevojshme punësimi i do të thotë përveç juve, përveç familjarëve, ju angazhoni dhe punëtorët po, e tjerë, është si domos sezonin e po, nevojshëm. Në fokus i kemi gratë, tani kam arritë të identifikoj disa gra të cilat merren me bletari, kemi fillu takime dhe trajnime të cilat i ofrojmë ne si organizatë dhe si bletari. Mu po më duket që kemi fillu me hapa të vogël, po shpejt jemi zhvillu edhe në takimet kur po i mbajmë, kur pesho që prej dy grave, 6, 8, 10, ajo është e kënaqshme për mu edhe besoj që me qenë model edhe për bletarët tjerë
që gratë mi avansu në këtë sektor, kemi pasë në mbështetje nga Ministria e Bujqësisë me trajnime të cilat i kemi ofëru për gratë bletare, edukimin e bletare të reja. Në vazhdimësi, mendojmë të vazhdojmë me këtë, sepse një grua mundet edhe nga shtëpia të punoj, të merët me bletari, të jetë një non anvise e mirë dhe një grua e sukseshme që produktin e saj mund të shes. Do me thonë, është një farë mënyre rritje e zhvillimit ekonomik në vendin tonë. Mendoni ju të zgjeroni më shumë këtë veprimtari Valbona, po do të ndaleni me këtë? Jo, nuk do të ndaleni, kemi edhe projekte të tjera të cilat planifikojmë të zhvillojmë. Për momentin mund të them si një problem kështu, e kemi rritjen të zgjerimin e objektit. Në momentin kur të bojmë, do me thonë, të zhvillojmë këtë projekt, numri i punëtorve do të rritet, edhe mandej angazhimi i bletarve do të jetë më i madh, sepse do të kemë një vend të caktuar ku mund të drejtohen dhe të kërkojnë nevojat e tyre që janë të nevojshme për bletari. Bletarja Valbon Sadiku synon që së shpejti këtë biznes të arrisë më shumë, pasi që tashmë ka një projekt të gatshëm në ndërtimin e një bletarie, në të cilën do të ofroj përveç mjaltit edhe shumë produkte të tjera, të gjitha si pasaj cilësore dhe me standarde ndërkombëtare. Pam pra kështu bashkë zonjen Valbon Sadiku, e cila ka shumë vite që drejton bletarinë e saj në Sarme në Mitrovicë, ka shumë punë, shumë angazhim, sigurisht edhe ajo thotë që nuk është e lehtë merresh me bletarinë, por se sigurisht përfitimet janë të mira dhe i ndihmon asaj dhe gjithë familjes së saj, kjo punë që bëjnë bashkë me bashkëshortin, i urojmë suksese punë të mbar. Faleminderit edhe ju mysafir të nderuar që ishit në studio dhe diskutuan për këtë temë, mendoj që ka qenë e rëndësishme jo vetëm për bletaret, por për gjithë qytetarët e Kosovës. Natyrisht ne diskutuan për zhvillimin e bletarisë në vendin tonë, për vështërsitë e bletarëve që kanë jo vetëm në fillim të këtij viti, këta muaj që kemi hyrë në vitin 2017, por edhe ato që ishin gjatë 2016-s dhe vështërsitë që kanë bletarët në eksportimin e mjaltit jashtë Kosovës, ku zyrtari i Ministrisë Tregtisë sigurisht tregoi në detaje rreth gjithasaj se çfarë po bën Ministria Tregtisë në këtë aspekt. Shpresojmë që shumë shpejt do të zgjidhet edhe kjo. Faleminderit edhe një herë, punë të mbarë, suksese. Faleminderit edhe ju shikues të ndëruar që u shoqëruat me ne, sigurisht pak bashkë do të takohemi të hënën e ardhshme në të njëjtën kohë. Natën e mirë.